Ashtu kishin hoti. Dikush me fjalë të shkruar e dikush tjetër me pushkë, por si do qoftë, të gjithë kishin një ideal, atë të çlirimit të dheut. Një ideal të tillë e kishte edhe heroi i Kosovës Abaz Thaçi. Ata që e njohën personalisht, por edhe ata që e njohën vetëm nga vepra heroike e tij, erdhën sot në Prishtinë. Në akademinë organizuar në patronazhin e kryeministrit Isa Mustafa, të gjithë nderuan veprën e Drenicasit, komandant Bjeshka 1. Ai ra në betejën e Kosharës, kurse për veprën e tij u dekorua me urdhrin presidencial Hero i Kosovës. Haxhi Abaz, unë nuk të njoha ty. Unë u linda më vonë. Melisa Ferizi nuk pati fatin ta njohë heroin Abaz Thaçi, por ajo sot poritët në kohën e liris, rrugën e së cilës me gjak, Abazi me shoke soli vite me parë. Po ju, a e keni njohur Abazin? Ma thonë ju lutem, se ishtë ta e? E ndryshën nga Melisa, Abaz Thaçin e nje e tanë Kosova, dikush personalisht e më shumë nga vepra e ti. A ju përkujtua sot në 17 vjetorin e rënjës në betejën e Kosharës, aty ku lufta nuk pushoi 24 orë. Abazi aty ishte komandant Bjeshka 1, betej kuran herojnë Agim Ramadani, Salih Çekaj, por edhe shumë dëshmor të tjerë. Në akademinë mbajtur nën patronazhin e kryeministrit Isa Mustafa, u tha se lufta dhe rënja e Abazit për liri do t'i gjithmonë udhëfyesi më i mirë për brezat e ardhshëm të vendit tonë. Bashkë me shumë veprimtarë të tjerë të çështjes kombëtare, ndër të parët u morë me përgatitjen e rezistencës armatosur për shqirimin e Kosovës. Abazi tregoi zotësi e trimëri të jashtëzakonshme në luftën për lirinë e Adveut, duke u shëndruar në një model të luftëtarit e prisit të suksesshëm. Nën kryetari komunës së Skënderajt Fadil Nura shprehu respektin më të madh për figurën e ndritur të Kosovës, Abaz Thaçi. Duke dalluar si strateg ushtarak, me përgatitje profesionale ushtarake, prania e tij dhe puna e tij ishin të domosdoshme për luftën në shërbim të lirisë. Shembulli i heroit Abaz Thaçi, bashkëluftëtarët e tij thanë se është i gjallë dhe i përjetshëm në mesin e qytetarëve të Kosovës. Abaz Thaçi ishte njëri shumë i dashur dhe i adhuruar për luftëtarët e tij. Ai për asnjë çast nuk u nda nga ata deri në momentin e fundit të jetës, kurse ushtarët e tij vazhduan luftën dhe synimin e Abazit. Duke folur në emër të familjes, mbeza heroit Abaz Thaçi, Shah Thaçi, tha se mesazhi i betejës e Kosharës ishte shumë i qartë, shembja e kufive që i ndan shqiptarët mes vete. Ne si kam të jemi të bashkuar dhe t'i lëm dasit, sepse edhe sot ne kemi nevojë më shumë se kur të bashkohemi për një qëllim të përbashkët. Në këtë akademi, po ashtu u tha se të kujtosh Abazin, kujton një personalitet të devotshëm, kurajues, shembulli i mençurisë dhe guximit të kombinuar natyrshëm.